Kjo ditë e hën ka qenë një ditë dhimbje, një ndarje me artistin, këngëtarin e talentuar të malësisë së madhe Arben Delaj, I cili u ndan nga jeta një ditë më parë si pasojë një infrakti. Familjarët, shokët, miqt, por edhe kolege artist nga të gjitha trevat e veriut, I janë për ullur sot para arkivolit të të ndjerit Arben Delaj. Lodh dhimbjeje, por edhe krenarie që e kishin shok e kolegë. Kështu në këtë ditë Lamtumire dhe shoqata kulturore artistike Salimani dhe stafi televizionit Kopliku kanë vendosur një kuror me lule në nderim të kolegut dhe shokut tashmë të paharruar Arben Delaj. Të shumt kanë qenë artist dhe kolegë të këngëtarit tashmë të ndjerë të cilit janë shprehur për këtë humbje të madhe të parakoshme të artistit Arben Delaj. Është dhimbje e madhe dhe humbje e madhe. Është një dhimbje që edhe malet shtirë të adurojnë, jo të adurojmë ne artistet, kolegët, shokët, e vllavit ti, as më tepër dhimbja kalon tek prindet, tek fëmijët, tek nusja, tek bleznit, tek motrat, tek farefisi. Kjo është një humbje shumë e madhe për ne, për familjen radhë parë, për fëmijën e tij, për fisin e tij. Është një humbje për ne sepse kemi humbur një koleg, një zonë brillant, një këngëtar I folklorit, një këngëtar I muzikës popullore. Një njëri shumë të mirë, njëri I jashtëzakonshëm, I tavolinës, I shkumjes, një ardhjes, dhe më është një humbje jashtëzakonisht e madhe. Unë si kolegë dhe si mik I ngushtë, bashkëndaj dhimjen me familjen të afërt dhe kolegë tonë që të gjithë I ka prek kjo vdekje, e parakoshme, dhimt dhe humje e parakoshme. Rogjelaj të shmet gjithë e dim kush është, por sot dhe flasim pra që në tha, Lamtumir, Panamalaje, është fjalla pikisht për këngëtarin e jorë, të shmet jo dhe mërsin e madhë për më gjerë, Arben Delaj, I cilit për e japim sot Lamtumir në fundit. Me thanë të drejten në zemrën time, unë kanë dy dhimje të mbla. Në rallë parë, largohet nga jeta një kushërin I imi, nga nana, Dhe në rallë dytë, largohet nga jeta një kolegë, një këngëtar brillant, do të thosha krahas vlerave që ka malësia madhe, edhe bajza kastratit. Në zori këta figura si Luk Kaçaj, Dot Kaçaj, Kolbuqi, edhe I fundit, mas qoftë I fundit, Arben Delaj. Ky pinjoll I bajzës kastratit, me zanin e ti brillant, I dashur me të gjithë, promovues I vlerave, me mbijetesin e ti artistike, mori me vete në përjetësi dorë tërkitjet, allurimin e gjithë malësorve edhe me gjerë. Mjef shok, mjef kolegë, por dhe artist kalibri si Besë Sinari. Besë, sot e shofë që keni arë në I ditë vërtet të vështirë për artistet e mbarë në Shkodës dhe mbarë vërëjot. Është nërë për jo vetë për mërëzine madhe, por edhe për tanë në Shkodërë. E qargur e Shkodrës dhe të në Shqipin, figura e Arben Delaj është e jeshtë zakonshme. Ja vete si këndoar, pasi njeri ishë gjyshëm, dhe më kanë në Amerikëme dhe një djarë I papritushëm, se vim na mundohën këtë ditë për Arben Delaj. Kosë bapë, shumë njeri mirë, shumë këndoar I mirë, këndoar I me Shkodrë të më, dhe në Shkodrë janë të rallë, këndoar të me Shkodrë, Arben Delaj ka kënë këndoar me Shkodrë. Edhe njëri I rrallë. Ju këni armës bashku me kolegët tuj, pikisht për të vëndë thanë Lamtumir, duke I venozë dhe kurorë. Në kësi rrasë është të fështirë, në fakt, për me folë se edhe mosha re, e kena pasë edhe shok, ka kanë një djali mirë, I edukum, I qeshun, I dashtun, me gjithë shokët, kjo të regon edhe kalablekun që kanë artër me e për cilë, se qëfar njëri të ka kanë. Zisha me thanë, Sot e pas në Paris, e pas me familjen, fëmijët.